Pare se të filloj me vidion, dujëftoj e të abonohesht në kanalin tonë, thënje për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Forcon kujtesën, shikimin dhe kockat, erzat që po habite dhe mjekët për problemet që trajtojt. Kur bëhet fjallat për igonin, shumë njërës mendojnë për një erzë patë të cilën, shumë ushqime do të ishin të kota. Me gjithatë të përshkak të përbërshtve medicinal dhe vajrave esencial që disponon, Rigoni është jazakunisht efektiv në problemet të shumë të shëndecore që a i trajton me shumic. Uluntimet kanë të reguar se ka dhejnë, dy dhejnë, trejnë, efekte më të mira antioksiduese, se bimet dhe tjera, madje 22 herë më shumë se samola, 30 herë më shumë se patatet, 12 herë më shumë se portokalli dhe tjera. Për shumbull, qaj e rigonit regulon probleme shëndetsore të shkaktuara nga rënja e imuniteti. Për shumbull, qaj e rigonit mund të përmirsoj bronkitin, ftohen, madje dhe të lehtësoj edhe dhimbje të fytit. Shia e ti në fakt është e qudichme, da e është mirë që qaj të pjetë në mëngjes në shë dëshironin bëni abëni vetë, vendos një lukë qaj dhejë në tregjethën rigonit të grimcuara në një të me ujtë të vluar e lini të mbulohet për pak minuta. Më pas e kulloni dhe e pini. Ky qaj është imbuluar dhe shumë i shëndetshëm dhe mund të ofrojë një rëndësi të madhe të plotësoj edhe shien tuaj të mëngjesit për të rritur aftësitë të, të tuaja njohëse. Kur mendojmë me për rigonin me njërë mendja në shkon për kuzhinë, dhe natyrisht nëse shia e tij dhe aroma e shkëlqyeshme janë perfekte në të gjitha gatimet e kuzhinës, si pizza, lazanja dhe në përgjithësi edhe shumë ndoshmërinë e mishit, Ne themi se rigoni mund tje të vërteti do bishëm për shëndetjen tuaj. Ju mund të mos e besoni atë, si do qoftë, si pas një studimi thohet se një infuzioni kësaj barishte mund të përmjësojë shumë aspekte të jetës së personave që e përdorin atë. Qaj e rigoni si specifikohet në këtë video është një nga infuzionet më perfekte me përfitime më të mdashën dhe core edhe pse shumë e përdorin atë për regullimin e periullave menstruale, është gjithashtu i dobishëm edhe për së mundi dhe tjera të frimë marjes, ma dhe për të lektesuar problemet e tretje suaj. Bëjë një këtë për se të shkonin në shtratë për të equr infekcione. Për shumë, përsa i përket rrugve të frimë marjes, qa i kësaj barishte, mund të përmirsoj që regullimet e shëndetit si kolla, astma, allergjit, bronket, sepse ka vetë antibakteriale që do të thotë se lehtëson pastrimin e muskulit dhe përrjedhoj. A i mund të përmjësoj edhe kodhën dhe të lehtësoj problemet të tira që i ka nëse në organizmi tuaj. Sa i përket problemeve të stomakut, qa i rigonit mund të zvogëloj si kletet e shkaktuar nga uaj ose parazitet. Përveç kësaj si që dimë, Disa prej nesh shërben gjithashtu edhe për rregullimin e menstruacioneve, zvogëlon inflamacionin dhe ngërçet që ndodhin vazhdimisht në trupin tuaj. Studimet kanë konfirmuar se rigoni është një nga bimët më të pasur antioksiduese, cila të cilat e mbrojnë organizmin nga shumë sëmundje. Të dhënat e ekspertëve tregojnë se rigoni përmban 3 nga 20 antioksidantët më të fuqishëm në shëndet. Fuqia antioksiduese e rigonit ja kalon atyre të vitaminave dhe frutave të tjerë, perimeve dhe hudrës. Specifikisht e rigoni, aktiviteti antioksidues është shumë ermi i lartë se mola, patatet dhe shumë bimë të tjera. Rigoni është një nga erzat më të përdorur edhe në kuzhin. Përdorimet e ti është trijen edhe në aspektet të ndryshme mjekësore, falë përmbajtjes e lartët antioksidantëve që aji i përmban me shumicë. Në këtë video dhe të mësoni se si të bëni një kurë të vetme me rigon dhe mjalt dhe të shfridëzoni atë, jo vetëm përgatime, por edhe për shëndetin tuaj të përgjithë Kura me vaj, me mjalt dhe me rigon mund të ofrojë një përqindje më të lirë mbrojtëse për sistemin të imun. i Merë një kavanoz qelqe dhe gjusmën e ti e mbushni me rigon të freskë. Nëse përdor një rigon të thatë, atë e mbushni një të katërtën e kavanozit. Më pas shtoni mjalt duke o siguruar që Rigoni tjetë plotësisht imbuluar. E përzeni së bashku me një lukë druri dhe siguroni që të përrapni mirë së përfaqen dhe të largoni bulzat e ajrit. E mbyll një kavanozin me kapak dhe vendosin në parvazin e dritares për të paktën 30 dikë. Her pasere e kthe një kavanozin përmys për të siguruar që të përzjen mirë dhe Rigoni tjetë i përzjer mirë me mjalti në fund të muajit kulloni mjaltin dhe dhejtni në një kavanoz tjetër. Mjalti do të kjetë shien e rigonit dhe mund të përdoret për gatimet të kripura me mish, pull ose me karot. Jo mund të konsumoni këtë kure gjdo ditë për t'i dhe në forës imunitetit, sidomos gjatstinës të virozave. Një luk gjeve me këtë mjalt në sasin e rekomandueshme është masa ideale. Këtë sasi mund të tresnje dhe nuj të ngrohtë dhe tapini kur keni probleme me stomakun, sidomos edhe për dhimbjet e kokës. Pas ta dëgjonit këtë video, do juftoja ti bënit like dhe ta shpërndani datë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Gjithë e bimës me zdetare të rigonit që i përkasin familjes botanike, ku bën pjes edhe bimët të tira medicinale, ato përdoren të njoma dhe të thata dhe mund të grihen dhe të përdoren madje dhe në qaj përveç aromës së tyre të fortë, gjithë e rigonit përmbaj në 20 përbërës aktive mjekësorë. Këto gjithë janë një kur tradicionale në mjekësi populore, dërko shumë studime klinike kanë vërtetuar dobit të mëdha të rëndësishme shëndetsore të qaj të rigonit. Nga të dhëna dhe studimeve kanë zbuluar se shumë prej përbërësve aktiv të rigonit i përkasin kategorisë të polifenoleve, flavonoideve dhe antiocianinës që njën për aftësin e tyre antioksiduese. Antioksidantët mbrojnë qelizat nga radikalet e lira, të cilat janë kimikate të paqëndrueshme që formohen nga pirja e problemeve të tretjes problematike. Ato gjende në lëkurë kur janë të ekspozuar në rezet të djedit, ose të organet kur ekspozojme ndaj toksinave mjëndisore, si që është edhe të tymi i duhanit. Me kalimin e kohës, radikalet e lira dëmtojnë qelizat, membranat e tyre dhe adënër ato mund të rrisin rezikun e sëmundjeve kronike, si që janë tumoret dhe sëmundjet e zemrës. Për vite, rigoni është përdorë në formën e qajt për të kuruar dhe të kokës, artrit, krizas të maku dhe probleme me tretjen. Pregatitja e të rigonit bëhet në këtë mënyrë. Ju mund të pregatis një qajnë me gjithet e njoma ose të thadat të rigonit. Grirja ose shtypja e gjithave për para pregatitje së qajt, dimonë në qlerimin e shumë përbërstve kryesor të rigonit në ojë. Shtypni tre lukë qaj me gjithë origoni, ose një lukë qaj me gjithë të thata dhe hidhni në një filxan me ujtë të vluar. E mbani për 5 dhe në 10 minuta. Qaj e rikonit mund tjetë i hidhur, por nëse shtoni mjallë, shia e ti do të mbëlsohet. Vlera dhe vetit e qaj të rikonit ja vërtet të lërmishme. Rigoni lufton virozat dhe shkurton kohës gjatje në gripit, që ka simptoma si temperaturë e lartë, kohë dhimje koket të vjela, mungjersore kësi dhimbje trupje e të tjera. A i përmirëson shëndetin e zemrës. Kjo bim aromatike është një burim i shkëllqyër i kaliumit, një përbërës i rëndësishëm i qelizave dhe lëngjeve trupore. Kaliumi më në kontrol ritmin e zemrës dhe tensionin e gjakut dhe organizmi përbëhet me sasit të lartë të, të sodiumit. Antioxidante që gjëndën të rigonin dihmojnë në parandalimin dhe riparimin e dëmëve të shkaktuar nga stresi dhe së mundit zemrës. Për më tepër, rigoni është një burim i acideve ndyrore omega 3, të cila ndihmojnë në ullje në inflamacionit dhe rezikur në sëmundjeve të zemrës. Pini një filgjan qaj me rigon në dit dhe do të përmirësoni shëndetin tuaj të, të, të zemrës. A i ndihmojnë edhe në shëndetin e stomakut. Si pas të donave, rezultant se kjo bimë është një burim shumë i mirë i mineraleve si magnez dhe kalcium, të cila lua një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e mureve dhe stomakut. Ky çaj lufton radikalet e lira. Në një studim të publikuar në revistën mjekësore, u zbulua që ekstraktet e rigonit përmirësojnë dhe rrimë këmbin organizmin nga dëmet e shkaktuar të radikaleve të lira. A i lufton mikroorganizmat të dëmshëm. shumë. Qaj e rigonin dihmonë në parandalimin dhe nga dalsimin e rritjes të mikroorganizmave të dëmshëm një studimi publikuar së fund me zbuloje se përbërësit e gjithëve të rigonit kishin vlerat të rëndësishme dhe luftonin ashtë për rritje në infekcioneve dhe për apje e inflamacionit. A i trajton edhe dhimbjet muskulare. Rigoni njët për aftësin e qlirimin nga dhimbjet dhe spazmat muskulare. Mësevuani nga problemet dhe tida, pini qaj rigoni dhe dhimbjet dhe të pushoj në pak minuta. Femra shtadzana ose në natë lehona duhet të konsultohen me mjekun profesionist me përdorimin e rigonit dhe si duhet ta përdorin atë në shëndet. Pas ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bunit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë dhe tuk.